Unë kam qef me jetu me nanën e babën e ti. Unë kam qef shumë. Kresh Kodran dojmë martu në Big Brother. Pas Luizit po mdoket edhe se në fishta. Pro, sepse po pajtohet shumë se vajzat, kur të martohen, duhet me jetu me prindrit e djalit. Pro, po çfarë mendimi keni ju si vajza? Kjo është pyetja parë për juve. Sepse me të vërtetë se në fishta ka rënë dashni. Pra, kokë e këmbë, sa i përket Brekenes i ka shpreh simpati, edhe këto ja ka thonë edhe Ilirit e po mdoket e ka marrë punën seriozisht. Le ta shohim edhe pjesën e dytë. Edhe nuk kam qef meshkujt që kanë parë, kanë lekë kësi gjona. Ata do me thënë, ata tratojnë, unë menoj që... Tha unë nuk në tha shumë fiks ta për ty se s'kam kokrën e lekut. Kjo ko ka legjend me të vërtet, respekt. Shumë ngjashëm me Luizin. Nuk e dija në krejt Shkodron gjështo, respekt për Shkodrën. Si do qofte t'i kthejmë temës, pyetja e dytë për jo vajzat është, a mendoni se meshkujt që kanë parë shumë tradhtojnë më shumë? A pajtoheni me Brekenin, pra me mendimin e saj, sepse po treguar shumë e sinqert. Edhe për ata që kanë pra gjiku, kjo është Brekena.